A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Allahun e falenderojmë, prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe shpëtim kërkojmë. Salavatet dhe selamet qofshin për edukatorin e njerëzimit, mëshirën për mbar botrat. Selamet qofshin për familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinis dhe ndëgjues të Radio Vatit, jeni në valët 88.4 të Radio Vatit në emisionin fetar Këshilla e Xumas, që emetohet çdo të premte para namazit të Xumas. Unë, udhëheqësi i emisionit, Irfan Sulejmani, referent në Muftinin e Shkupit, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Misafir të sotëm kemi hoxhën e nderuar Muaz Efendi Mamuti, imam në xhamin e fshatit Matk. Hoxhë nderuar, mirë se erdhët në emisionin tonë të radhës Këshilla e Xumas. Mirë se ju gjetëm, është kënaqësia imja. Lut Allahun dhul xhalal që për punën që bëni, Allahu dhul xhalal që është probleme me mirësitë e tij inshallah. Amin inshallah. Tema e sotme që do të elaborojmë së bashku me hoxhën e nderuar është argumentet kuranore mbi magjin apo sihrin. Hoxhë nderuar, çka mund të na tregoni në fillim se cilët janë argumentet kuranore të cilët flasin për magjin apo sihrin, pasi që edhe temën të cilën elaborojmë është sihri, magjia. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hamdi, falenderimet, lavdërimet qofshin për madhninë Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë, prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe shpëtim kërkojmë. Ndërsa selamet dhe selavatet nga thellësia e zemrave tona ja përcjellim volës së pejgamberis Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnikë dhe gjithë ata cilët e pasojnë rrugën e tij padyshim deri se ditën e gjykimit inshallah. Sa i përket magjisë si tematik, vërtet është disi e pa akceptueshme ndonjëherë te popullata, tek besimtarët, dhe si shumë tema tjera që ndonjëherë besimtarët kur flitet mbi atë temë nuk kanë qejf të ndëgjojnë. Si për shembull çështja e vdekjes, çështja e magjisë, disi është e ngjeshme. Mirë po, a duhet ne që si musliman të ishmangemi edhe ta lëm këtë temë anash? Asesi që jo. Dhe si besimtar, vetëm se ne jemi dëshmitar që problematika të këtilla në jetën e përditshme kemi sa të dush. Andaj si datim i magjisë është vërtet herët para se të krijohet njerëzimi, ashtu e dim në suratul Bekare, e kuptojmë nga fjalët e Allahut të Madhnueshëm. Mirë po, nuk do të ndalemi të elaboroj shumë gjërësisht derisa të ndalem në ajetin kuranor që Allah subhanahu wa ta'ala thot: "Esta'idh billah wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulejman wama kafara Sulejman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nas as-sihr wama unzila 'ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه واخر الايات صدق الله العظيم. Në këtë ajet kuranor, nëse ndalemi nga tefsirët e Ibn Kathirit të ndryshëm, të shohim elaborime të hatashme. Edhe pse thash që në fillim si ligjërat është disi pa e akceptueshme te popullata, mirë po ja që është relative dhe është që e përjetojnë besimtarët dhe është me argumente kuranore që Allahu dhe Gjallë po tregon që ekziston magjia. Pra atë që themi në popull është hak magjia. E për këtë Allahu dhe Gjallë ne përshkruan këtu në ajetin e lartë përmendur që magjia pas ka qenë e datuar pa ekzistuar vetëm se në kohën e Sulejmanit alayhisalam. Po për vetëm ekzistencës e citon Allahu dhe Gjallë për na përmend që Sulejmani alayhisalam nuk ishte do thotë jo besimtar, po ishte musliman, ishte besimtar. Andaj nga ana tjetër e shohëm që shejtanët ishin ato që e mohonin Allahun dhe Gjallë kufar. Bi Babil Harut wa Marut. E kush ishin Haruti dhe Maruti? Di engjëj që Allahu dhe Gjallë i përshkruan në Kur'an, mirë po që jetonin në Babiloni. Mirë po nga ana tjetër këto mësonin magjin tek njerëzit. Ama para se t'ja mësonin kishin një kusht që t'ju tregonin damin dhe rrezikun e magjisë. Pra nuk ja mësonin më njëherë pa ja tregu para kushtit se do të kese pasoja për këtë që po e mësonin.
Pra, njerëzit që e mësonin magjin dhe e përhapnin ajo që më shumë Allahu dhe Gjallë e përmend këtu në Kur'an, është yufarrikuna bihi bainal mar'i wa zawji. Pra, ndasia, ndarja mes burrit dhe gruas. Andaj e shohim këtu në ajetin kuranor që si fakt, si argument, ekzistojnë ka magjia në rend të parë. Pra, zullumin, damin e shkaktoi ka. Mirë po, do ta shohim edhe më poshtë se si vijon problematika e magjisë, sa mund të bëjë dëm dhe sa e ka fuqinë në bazë të argumenteve kuranore. Mirë po, nga ana tjetër ne shohim njerëz duke i tangu problemi i magjisë me pyetje të ndryshme. Shembull, e takon një mik, thot nuk më jetohet, nuk kam vullnet për jetë. E takon tjetrin, thot unë nuk kam ambicie as pak për punë. Nëse e pyet dikush thot po jo, hoxhe Fendiki, mund të se shkaku që është dembel. Jo, ka diçka që fshihet jashtë asaj që është dembel. Pra, ka simptoma të cilat e bëjnë përfundimisht që ta dish që ky është i goditur nga magjia. Pra, nuk është vetëm problem nga jo ana e egos së jetës së vet. Ajo tjetra që vlen ta përmendi shkurtimisht në këtë pikë është se nëse sëmuremi fizikisht, pra kemi një smundje, dhem këmba, dhem ku ta diun dhëmbi, diçka tjetër, shkon e trajton apo, mirë po ku mbetet ana shpirtënore. Pra vetëm si problematik shpirtënore e lam ta anashkaluar apo, do thotë pjesën shpirtënore nuk e marrëm, ta e trajtojmë. Pra që vërtet e shohim te besimtarët kur i shtojnë këto pyetje, një boshllëk të madh që e kanë në anën shpirtënore. Andaj mbetet që si musliman të i vëmë shumë kujdes anës shpirtënore. Hoxhë nderuar, çka mund të na tregoni? Cili është dallimi mes magjisë edhe mugjizës, mrekullisë? Padyshim që mes mugjizës dhe magjisë në vit të trash të duken si të njëjtë edhe te besimtarët ashtu i kuptojnë, mirë po në ajetin kuranor Allahu dhul Jalal në Kuranin fisnik thot: "Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr, as-sihru in Allah sayubtilu, in Allah la yuslihu amal al-mufsidin." Padyshim që thot kur i hodhën ato Musa alayhisalam e ka fjalën për magjit që u përballte me sihirbazët e Firaunit, kur i hodhën magjit, padyshim falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bis-sihr, as-sihru in Allah sayubtilu. Pra Musa alayhisalam ja deshifroi, tregoi që kjo është një magji e vërtetë e kulluar. As-sihru in Allah sayubtilu. Pra dishim që Allahu do ta shkatron sihrin, in Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Dhe ato që kanë lidhni, kanë bërë punë të këqija të liga, Allahu dhul Jalal do t'i shpartallon, do t'i prish. Nga kjo përballja e Musait alayhisalam mes do thotë Firaunit dhe parisë të tij që i kishte marrë atë komplotin që e formoi të magjistarëve në atë të thojmë simpoziumin, atë shfaqjen, e kuptojmë që kur del në shesh sihri që është i kulluar, i pastër, e që në realitet është batil gënjeshtër, nga ana tjetër mugjizë, ajo mrekulli që Allahu dhe Gjallë ja dha Musait alayhisalam, është e hak, është e vërtet, e tash ajo kur i gëlltiti gjarpni në bazë të tefsirit të shpjegimit të këtij ajeti kuranor, e shohim që i gëlltiti dhe u shkatrua e pavërteta. Pra, edhe në ajet kuranor tjerë e shohim wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil. Erdhë e vërteta, e kota shkoi. Kush është e vërteta? Padyshim që fjala Allahu të Gjallë. E kota është gjithë ato të cilat kanë shpith apo kanë fol mbi tematikat dhe çështjet fetare në emër të asaj vetë siç kanë ditur, jo në argumentet fetare. Pra këto në këtë përballje të Musait alayhisalam dhe sihirbazëve e shohim që vërtet është mugjizja diçka shumë më ndryshe, edhe pse duken të njëjta. Ajo duket ama shkatërrohet, humbet, ndërsa mugjizja është ajo e cila triumfon, do thotë është ajo e cila del në shesh dhe është e vërtetë dhe është e fuqishme. Hoxhë nderuar, pasi që magjia është e gënjeshtër apo e kotë, si mund të na shkakton dëme? Apo cilët janë dëmet e magjisë? Padyshim që nëse magjia që ka diçka e kotë që ashtu përshkruhet në argumentet fetare dhe trajtohet si batil, si e pafuqishme e kotë, e derisa është e kotë, është një gjë e vërtet se s'ka fuqi, mirë po realisht shkakton probleme, shkakton dëme. Tash nëse themi si mundet një magji e cila është batil e dobët, mirë po është edhe njëtën kohë gënjeshtër apo si arrin të shkaktojë dëm. Nga ana tjetër shife vetë fjala gënjeshtër, rrena e kota e bën që të ngjall problemin. Sikurse të thuhet prej në fillim e vërteta haku,
s'ka probleme. Mirë po, derisa është vetë gënjeshtër edhe e pavërtet, jo rastisht edhe në Kuranin fisnik po e shohim në ajetet kuranore, do thotë munafikun, se si e trajton Allahu xhall. Më i keq se sa vrasja. Pse nga vetë fjalët të cilët i nxjerr të pavërteta shkakton një fitnje të madhe. Andaj edhe vetë gënjeshtra mbi sihrin që e ka në parim vetë fjala sihr është që i themi në gjuhën shqipe magjepse, derisa të magjeps nuk e vërtet, ajo vetëm se e shkakton problemin. Do thonë vetë fakti që është e pavërtet shkakton problem. Se si thuhet e vërteta nuk do të ketë probleme. Pasi që një besimtar është i sprovuar nga sihri, si duhet të trajtohet apo të mjekohet nga sihri? Para se të dalë te pyetja që po më pyet tashmë parashtruhet, desha të ndalem me një pikë se nëse Allahu Xhelal është i gjithfuqishëm, shpesh herë kjo pyetje na bëhet si mund unë të sprovohem atëherë nga magjia. Pra me një fjalë, naudhu billah, është ajo pyetja se ku është Allahu Xhelal në këtë rast. Një pyetje e fëmijësh kisha quajtur kjo pyetje, jo për njerëzit e matur dhe jo për njerëzit e ditur sa ç'duhet. Shef, është që besimtari nuk guxon të ketë mangësi në këtë njohuri sa ç'dohet, mirë po ja që kemi njerëz që se kuptojnë këtë relativisht se si ndodhen. Allahu xhallahu na ka prunë dunja në këtë botë për të na testuar, për të na provuar se si jemi. Pra, në fund që ta shohim të ngërthej edhe të vijë ajo të cilën ti je ardhur në dunja. Pra, me një fjalë të shifet besimi yt, bindja ite karshi madhnisë Allahu Dhul Jalal. E ke besu si ç'dohet apo e ke pat vetëm formalisht, si fatësisht para njerëzve. Nga ana tjetër e shef ngjarjen e Musait alayhisalam dhe të Iblisit në një takim që e pat me Iblisin. Iblisi ja parashtron një pyetje, a Musai alayhisalam ishte i ngjitur në një kodër. E i thot, o Musa, nëse vërtet mendon që ti je pejgamberi i Zotit, edhe ai Zoti i do të mbroje, kërce për jaqinaltë dhe bjerë poshtë, ta shohim a do të mbetesh gjallë. Edhe Musa sa me mençurinë e tij ja kthen një përgjigje të bukur që na duhet në këtë pikë, thot o Iblis lanetullah alej, si mund unë ta testoj fuqinë, kudretin e Allahut xhall, ku Allahu xhall më ka prunë në dunja, ai mund të më teston, jo unë atë. Andaj këto e shohim që besimtari është i ardhur në dunja për të sprovu, për të pa, do thotë në fund fare wa hum la yuftanun, për të ngallëni suksesin mbi besimin të cilën e ke ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nga ana tjetër e shohim se në tefsirin e Ibn Kathirit tregohet që përpara në gjeneratat e halifateve të Omerit radhiyallahu anhu kur ishte halife, nuk linte sihirbaz të lirë, nuk linte sihirbaz të breth në alte poshtë e të bën magjia, por çfarë u bën të mirë edhe i shkatronte ato. Vetëm për faktin se e dinte që dami dhe zullumi çfarë mund të jetë në shoqëri dhe sa e madhe mund të jetë trazira që mund të shkaktojë magjia. Sa i përket shërimit të magjisë, se si duhet një besimtar eventualisht të dalë nga kriza e magjisë dhe nga ajo të cilën është shkaktuar magjia. Në rend të parë, duhet të jetë e qartë tek besimtarët që magjia nuk vjen si pasojë e dorës së magjistarit, po vjen si pasojë që Allahu xhall ka dashur. Si kuptohet kjo, duke shpresuar që mos keq kuptohet si fjalë. Çfarë thot Allahu xhall? Wa ma hum bidarina illa bi'idhnillah. Nuk ndodh asnjë dëm, asnjë zarar, asnjë zullum illa bi'idhnillah, po se me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Andaj derisa nuk ndodh ka, si mund të frikë tash besimtari? Pra, ka ndodhur me lejen e Allahut xhall. Je i bindur dhe je i kënaqur që të ka përzgjedh Allahu xhall me këtë sprov, sikurse mund të ishte sprova e kancerit, sprova tjera kështu me radhë. Mirë po, tash vjen në shprehje si të dalun nga kjo krizë, duke hikur nga përgjegjësia, jo, duke i marrë sebepet dhe duke ju rrekur fort të dalë në pa dhe të shërohet plotësisht, jo duke lënë vetëm pasdore. Tash mund të potencoj nga provoja ime personale që njerëz të atill kemi fillon të trajtohet di apo 5 muaj rukje, terapia gjitha dhe pastaj i le gjitha se mirë u bën atash. Dhe pas një kohe vazhdon problemi dhe kia avas vazhdon dhe stërzjatet 3 vite, 5 vite, 10 vite. A thu vall tash Kurani nuk është hak apo çfarë? Allahu thot në Kuranin fistik, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Padyshim që ky Kur'an e sollëm shërim dhe rahmet për besimtarët, mëshirë, wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara, për ato tjerë të cilat mohojnë, kundërshtojnë, është vetëm dhimbje, trishtim dhe ashtu e perceptojnë ato pasi që nuk i bindën Kur'anit. Mirë po për neve është shërim vërtet. Kur don Allahu xhall, ama pas një kontributi ton që kemi dhënë ndaj shërimit. Pra
duke ja dëshmuar vetes tonë për Allahu Dhul Xhelal që ne kemi qejf dhe kemi vullnet dëshirë që të shërohemi plotësisht nga magjia. Nga ajo që shërohen shpejt është se besimtari është i përpikt në terapijat. Do thot ato të cilat i përmend Kurani, vaj i ullirit, vaj i farazes apo farat e zeza, gjitha dobitë të cilat i bëjnë trupit, qoftë medicinalisht, qoftë fetarisht, botës shpirtërore i bëjnë dëm. Nga ana tjetër, vetë dëgjimi i Kuranit është shërim, është sebeb për shërimin. Pra, nuk mund të themi që unë dëgjova sot Elbekarën dhe u shërova. Jo, shërimin do të vijë kur do të dojë Allahu Dhul Xhelal. Mirpo ti shkaqet e shërimit je duke i marrë. Dhe pastaj si besimtar duhet ta kemi kujdes që mos të bëhemi musliman me periudha, do thot një kohë jep avancim, jep kontribut, nga ana tjetër vjen një kohë dhe bëhet dembel dhe lën gjithçka pas dore. E pastaj ankohet për stërzgjatjen e shërimit, apo mos dash Zoti vije dhe dëshpërohet dhe thot që nuk pas ka shërim për këtë problematik. Do thotë që është shumë e pavërtetë. Pasi Allahu Dhul Xhelal në shumë ajete kuranore na ka thënë për shërimin dhe në shumë ajete kuranore na tregon për dobësinë e vet botës së djajve. Pra, që ato në realitet nuk kanë fuqi që të bëjnë zullum. Mirpo damin dhe zullumin që e shkaktojnë është pasojë që Allahu Dhul Xhelal ka lënë hapësirë. Këtë ne vërtetojnë edhe shumë hadithe, e një nga fjalët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që thot me dashur Allahu Dhul Xhelal t'i lën ato siç duan të veprojnë, vërtet në jetë nuk do të kish pat asnjëherë kënaqësi, asnjë moment. Pra është rahmeti dhe mëshira e Allahut Dhul Xhelal që ne po jetojmë komod dhe rahat. Andaj nga ana tjetër besimtari duhet të kese kujdes, ta ruaj veten, të shton ibadetet, të shton namazin, dhikrin, istighfarin, gjitha të cilat ibadete e kënaqin Allahun Dhul Xhelal, duke mos shpresuar të mendoje që vetëm unë po bëj pak ibadet, namazet, vetëm edhe smar masa tjera, vërtet nga provoja ime personale që kam pa, nuk mund të arrijë kollaj në shërim. Pasi nëse shohim fakte tash muhadithët mirën me çështjen e hadithit se sa ka zgjat sprova e Resulullahit sallallahu alajhi wasallam nga fijet e flokëve të cilat u lidhen nije dhe u bë magji. Mirpo nga Aisha radiallahu anha brenda shtëpisë e kuptojmë diçka. Thot deri ditën që e pa atë ëndër, do thot natën, atë ëndër që e pa, ne kemi pa Resulullahin sallallahu alajhi wasallam të bë ibadet aq shumë sa asnjëherë më parë. Do thot ibadet për çfarë? Që dëshmoj Allahu Dhul Xhelal që unë vërtet edhe për skaj provës unë do të vazhdoj dhe do të luftoj dhe do të madhnoj Allahun Dhul Xhelal. Pra, mësimi nxjerrët këtu që besimtari çfarë do që ta godasë, mos ta shput lidhjen me Allahun Dhul Xhelal. Do të jetë kjo krijesorja mes robit dhe krijuesit. Andaj e lutim Allahun Dhul Xhelal që besimtarët sa më shumë të jenë të kujdesshëm gjatë trajtimit dhe fjalëve të Allahut Dhul Xhelal që urdhënon në Kuranin fisnik. Hoxhë nderor, pasi që jemi në minutat e fundit të emisionit, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit e TV Muftinis dhe ndëgjuesit e Radio Vatit? Padyshim që derisa e trajtuam këtë tematikë, këshilla ime përfundimisht do të ishte duke mos e harru një rrëfim inkurajues për besimtarët, a që padyshim kemi nevojë ndonjëherë të na inkurajojë dikush me ndonjë moment pak më specifik, a që ka pas shumë bereqet. Në këtë rast është për shërimin e një personit, një besimtarit i cili në tokat arabe tregon një hoç, pasi atje edhe më vazhdon të kese inspektim nga hoxhallarët për sihirbazët, për magjistarët të kontrollohen, pra kush dhe çfarë vepron. Dhe tregon në kjo hoç, një ditë thot duke ndenjur në zyrën time, vjen një besimtar i raskapitur i dëshpërum dhe më të qanë hallin, thot hoç, kemi ndëgju për sukseset e tuaja që Allahu Dhul Xhelal ju ka dhënë, a ka mundësi të i lexoni Kur'an fëmijës tim pasi është në gjendje shumë të rëndë dhe ai habitet nga ngulmimi çfarë ka ky besimtar. Përsëri thot, shif merre si rast dhe trajtoje. Thot shif, unë nuk kam në dorën time një shkup magjik sikurse shkopi i Musait alayhis salam, që me një të prekme të ndryshon gjithçka. Po thot unë mund të mësoj një diçka, çfarë? E para, të bësh lutje të sinqerta vazhdimisht ndaj Allahut Dhul Xhelal. Pra luto shumë. E dyta, bëj istighfar shumë. Do thonë nga istighfari shumë, a nuk e ke ndëgjuar thot Resulullahi sallallahu alajhi wasallam se më e vogla problematikë është të hapje zgjidhje nga stresi, nga mërzia. Më e madhe Allahu alem, ai din më së miri çfarë zgjidhje do të japë nga problemet që ai posedon. Dhe e treta, e mirëpret këtë si sprov, apo si fatkeqësi, si e mirë kupton tash këtë rast. Edhe ky mbeti ky burr dhe kthehet në shtëpinë e vet, e këshillon djalin e vet dhe fillon të rrekët ibadeteve. Pas 5 ditëve troket në derë përsëri i njëjti djalosh, i njëjti burr, edhe kur hyn brenda me di hajmali apo talisimane siç thot, i vendon në tavolinë edhe
i ngushtuar nga fakti se më herët nuk e kishte madhnu Allahun dhu xhelal drejt dhe sa ç'duhet. Dhe çfarë i thot hoxhi nderuar, unë i gjeta këto magjat. Thot si ndodhi? Thot më erdhi mbare, kisha turp të vija se para 10 ditë vi kom gjet. Po kom denjur 5 ditë vetëm se se jam mundu më gjatë kohë. Thot si ndodhi? Thot unë çdo natë e madhnoja Allahun dhu xhelal, i bëja dua shumë tepër lutje. Nga ana tjetër bëja istikfar. Tepër bëja istikfar. Dhe nga ana tjetër e mirëprita kjo që është sprova ime, nuk është fatkeqësi, po e mirëprita si sprovë. Dhe në moment, në çast, në natën e parë, aq shumë ibadet, më bie një telefon dhe thot filan magjia është e mbrapa shtëpisë. Dhe e gjej ku ishte gruposur dhe e shkatroi. Në netët në vijë edhe në netën tjetër, do thotë që e madhrova Allahun dhu xhelal aq shumë para të vijë koha hakimi i mëngjesit sabahut, unë ndëgjoj një telefonat tjetër, një zë i panjohur në numër i panjohur, më thotë që në filan pusin afër shtëpisë e ke magjinë e radhës. Nga kjo kuptojmë që subhanallahu në periudhë sa të shkurtër kohore ka arrit të shërohet edhe ai cili ka qenë ndoshta shërbetori i magjistarit që ka shkuar ka fshehur magjin, s'në ka ndenjur rahat nga ibadeti i madh që e ka madhuru Allahun dhu xhelal ky besimtar. Andaj këshilla ime është që në rend të parë lidhja e fortë me Allahun dhu xhelal, lutje ud'uni astajib lakum, më lutni Allahun dhu xhelal, thotë se ju përgjigjem. Andaj mos nguro, lutjo Allahun dhu xhelal, merri sebepet dhe nga ana tjetër duhet kuptohet që sprovat janë për besimtarët dhe nuk janë për dikën tjetër. Për muslimanët të cilët e ka madhnuar Allahun dhul xhelal. Lutim Allahun dhul xhelal që çdo kush që është i sprovum, Allahu ta shëron me shërim të plot. Lutim Allahun dhul xhelal që ne dhe gjithë dhe si besimtar të na mbron dhe të na bashkon si jemi të bashkuar këtu edhe në Jannatul Firdaus. Allahumma amin wa akhiru dawana wa alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. O gjinderor, Allah ju shpërbleft inshallah për elaborimin e temës dhe shpresojmë që këshillat e juaja kanë qenë të dobishme për teleshikuesit e TV Muftinisë dhe ndëgjuesit e Radio Vatit. Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinisë dhe ndëgjues të Radio Vatit, këtu është fundi i këtij emisioni ku mysafir kishim hoxhën e nderuar Muaz Efendi Mamuti. Deri në emisionin e radhës, mirë mbetëshi dhe Allahu a pranoft të gjitha lutjet dhe ibadetet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.